Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela edhe sot do ju marrë me vete në një akoma adventur tonën. Jam këtu me burin. Shumë serio duket këshu, i veshur si mafioz italian. Po ikëm të marrë mnikun me anën, se adventurat bëhen gjithmonë këshu në grupa. Shtu bëhen adventurat që janë të mira, ta mama shtu si duhet jenë. E Ana ka ditë lindjen për pak javë, edhe kishim prononuar që të shkojmë te ky hoteli për ditëlindjen e Anës, po kur udhtojmë neve ndodh tmerri, edhe çdo plan ndryshon, kështu që para dy ditëve prononuam që të shkojmë këta fundjavë, edhe pse është para ditëlindjes, por ne do e festojmë gjithsesi një lloj sikur të ishte ajo java e ditëlindjes. Kështu që stay tuned. Ritëm të dhoma, e tani si e kuptoni është ora për një room tour të shpet, kështu që fillojmë. Maskerina ca të flas te kamera, ca për ndryshe do gjobohem, por është shumë bukur e dua të falenderoj burin që më solli këtu. Edhe të falenderoj Zotin që ana kishte ditëlindje edhe gjetëm rastin të vim këtu. Nuk duket asgjë, ku janë dritat bre këtu? Duhet të heq këto. Kam marr 3 euro në të përdorura. Vjet. Edhe e kanë mbajtur goxha, edhe shkruajmë brenda që janë lëkure vërtet. Tani do ndrojmë. Do ikëm të hajm sushi pronon tuam, sushi pronon tuam. Po. Merrem xhiron, pam një dy gjëra, jo aq sa do deshim, por nuk më pëlqen aq shumë si vend në krahasim me vendet e tjera që kemi vajtur, për shembull kur vajtëm në Lago di Garda ishte shumë herë më bukur për mua. Klajti ndërkohë thotë që i pëlqen këto më shumë, kështu që është personale, si gusto, si shije, po të pëlqen apo jo. Atje më pëlqevi më shumë. A the që të pëlqevi këtu më shumë? Se ku? Se Garda. Jo, nuk thash që unë. A thamë në Limone sul Garda e ti më the atje më duk pju vekjo. Jo, dhoma, dhoma. E, ku të pëlqen si vend? Jo, Limone dhe më. Limone, më bukur se këtu. A, tërën, kemi rënë 4 veta, dakor që Limone është më bukur se komo. Edhe këtu kemi outfit of the day, ke fustani nga Zara. Geta këshu me gjerka. Tërë, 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 tërë! Si jam buri? Super. Ha? Super, shpirt. Tërë, tërë, tërë. Ndërko, desha t'jo të regoj këta këtu që më blevi buri, që është shumë jambën. Shikaj një pak. Tatan, është një qokolat gjigante se këtë gajime. Është duke porositur, është hera e katërt që po porosit. Kanë ngrënë të paktën 6 fjata deri tani, edhe është hera e katërt që po porosit. Si ka erdhur era e tretë akoma po mendon për të katërtën. Po gjithashtu po porosit, jam i vetë. Pore, si ndihesh? Unë hiç un haj edhe kaq. Sa vet të bukur ke drejt. Kush ti blevi? Buri. U kthem, ndruam, shikoni. Me shapka, edhe po preshëm ashensorin që po shkojmë të dhoma e Nikut edhe Anës. Kemi marrë gotat me vete. Edhe që do bëjmë? Do pim. E pastaj gjumë. Jemi e në dy ylla. Tur, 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 tur. Mendoni që jemi njerë serios. Gabonis. Hajde shkojmë aty. Vetëm neve t'i gjojmi të hoteli.
Mirë se ju gjetë. A, puno ka televizori, me ndonim që ishte me leke televizori, re, u trembëm. Të gjitha janë rena, kshu i bëjmë skenat. Ta dini, ja? Jo që ta dini. Vira. Njërë sa mberëm check-outin, barovi kjo eksperiencat e kjo hoteli, edhe drejt të takoj një kushurirën time, që është hera e dytë që po do takoj një timin familjar këtu në Itali, drejt këmë të pijmë një kafe bashkë, edhe pastaj do shkojmë të një vila. Po do jetë e hapur. Po do jetë e hapur, e hangër. Don't blame me for being suspicious, but I see you need something else than what you want. Shikoni se e bukur që është, ishte a hapur, po shofëm vetëm jashtë, e që ty është brenda ishte 50 euro qifti, kështu që ne jemi të varfër, këto gjarat nuk i bëjmë dot. Po të pak të nga jashtë shumë e bukur është. You got something that I can go without. It's not good for me, but it really, really gets me high. You're the reason my heart will skip a beat. It's not healthy, but I'm used to being on my knees. Every day relaksojemi këtu te vila e këtij bosit që e ka, nuk e di kush e ka. Ka vdekur edhe ka brenda ekziston këtu edhe ajo vareza vet, kuptoni te vila, është fantastike. Është vila që ka bërë unë te shtëpia ime. Kjo është vila që ka bërë Gjensila foto te dasmës vet, që ta dini njerëz këtu në Lake Como. Shumë e bukur që janë ka, po si ju thash, vetëm nga jashtë ta shohësh 10 euro, që ty është brenda 50 euro. Shikoni, ne ju flasëm ndërkohë shohim këtu liçenin, ndërkohë kemi gjelbërim. Që ke shqiptar aty vetë. Një shqiptar me qese, me lule, me gjëra. Sa i ke lulet? Jam të mbledh lule me gjardinë. Sa ishet lulet, re, sa ishet? 200 lek një. 200 lek, okej, merë dy copë gruas, hajtë. Qa po bane? Po ndroj këpucëret, se tani duhet të hecëm edhe nuk hecët. Ja, i tjetë. Bukur i paske që rapë, thamë. Lasha së të. Video, do, oh, nuk e pres këtë pjesë, do e vek të pjesëm, se duhet të tregojmë jetën e vërtet, çdo gjë që shikoni është falso. Nuk shkojmë kështu të bukura në vendet me taka dhe hecëm. Kështu në mes të rrugës vëmë çorape, këpuc, ja, çorape, këpuc, ço të doni, po të jetë edhe e grisur do e shoh gjithë bota edhe s'ke ço bën se do veshësh çorape. Ah, ora që të ikëm. Ja edhe dera e daljes. Ishte shumë bukur, po s'kemi shumë kohë të kthehemi në shtëpi. Edhe tani e di ç'po ndodh mburi me Çiçi. Çiçi, keq fare. Ecco Milo. Se do haj ushimo, sa erdhëm në shtëpi, bajtëm e morëm, edhe japëm ushimin e vet. Edhe pse gjithmonë më pyesni, gjithmonë kuele Milon, Milo, risi zotri në hotel, paguajmë hotel për Milon sa erë që neve paguajmë hotel për vete. Kështu që ta mbajmë sa më mirë, si mbret, si princ, edhe shkojmë e marë, sepse nuk kemi njeri të dem. Shikoni, ashtë, sa i lumtur ashtë. Sa i lumtur ashtë do haj që qeni ime. Kus do haj? Kus do haj? Kus, shikojni sa i mire, shikojni që ka mësuar edhe gjdo gjë, kur jafëm të haj. Ullulusi ime, nama, do të skën, edhe do të skën tjetër, ri aty, ri aty, ri, baj, shifeni me sa i mirës, shifeni sa i mirës.
Tani kemi gjithë valizhet edhe gjërat që duhen vend për vende, si për shembull kjo çokoladë gjigande që nuk mundem t'ia jap Milos të haj, sepse është e imja të haun. Në të njëjtin qesi gjem shampo edhe syze. Kështu që diku këtu unë edhe rumuja këtu mbrapa kemi tyllem plus me baterinë tonë që po vdes avash avash, edhe ne do shihemi si gjithmonë. Te vidi radhës. Puthje. Ah, si trekova kam veshur e dinozaurat sot. Fuh, dola me dinozaurat.